Të nderuar shikues, mirëmbrëma, do të jemi bashkë me edicionin qendror të lajmeve këtu në kanalin 7, për më tepër do të ndiqni. Gjykata e posaçme vendos arrest shtëpie për Sali Berishën, ish kryeministri, në mbikëqyrje policore nuk i lejohet komunikim me asnjë person. Kryeministri Edi Rama nuk komenton masën e arrestit ndaj Sali Berishës, por shton se nëse drejtësia nuk flet për 21 janarin, ajo do të mbetet e gjumtuar. Të gjithë punonjësit e policisë plotësojnë formularin për aplikacionin Sky dhe EncroChat mohojnë të jenë përdorur aplikacionin e bisedave sekrete. Ish kryeministri Sali Berisha është lënë në arrest shtëpie nga gjykata e posaçme kundër krimit dhe korrupsionit. Gjykata e posaçme vendosi ndaj tij edhe mbikëqyrje policore, ndërsa i ndaloi çdo komunikim përveç personave me të cilët bashketon. Izolimin e Berishës, avokatët e tij e quajtën antiligjor, duke deklaruar se do të ankimojnë vendimin në apel. Gjykata posaçme ka pranuar kërkesën e prokurorisë dhe ka vendosur masën arrest shtëpie për ish-kryeministrin Sali Berisha. Sipas vendimit të gjykatës, Berisha do të ketë mbikëqyrje policore periodike, ndërkohë që sipas togave të zeza, atij mohohet dhe komunikimi me persona të tjerë që nuk jetojnë me të në shtëpinë që ndodhet në rrugën Mustafa Matohiti në qendër të Tiranës. Vendimi është ekzekutuar më njëherë, pasi gjykata posaçme ka përcjell vendimin pranë SPAK dhe kjo e fundit me pas e ka dorëzuar në polici. Në përfundim të seancës së masës së sigurisë, avokati Berishës tha se ky vendim është i papranueshëm. Sipas tij, ndalimi i komunikimeve për një deputet të kuvendit është shkelje të drejtave. Ky është vendimi sot. Ajo që është shqetësuese është fakti që ky vendim shoqërohet me ndalimin e komunikimit për një deputet të kuvendit të Shqipërisë. Që komunikimin e ka detyrë funksionale dhe lirinë e shprejes është një liri kushtetuese për cilën SPAK dhe të kishë marë autorizim nga kuvëndi. Pritej sepse kjo gjykat ka bërë edhe shkelje më të mëdha dhe në vazhën e tyre ishe edhe vendimi sotëm. Gjokuta i shtoj se hapi i radhës do të jetë në apel. A ndodhet në banes, kështu që ne do të ndjekim rrugën e ankimit, si pas ligjit brënda fatit ligjor. Me njëherë pas bardhjes së vendimit, dy agjentë të Byrosë Kombëtare të Hetimit si dhe dy oficerë të policisë kanë bërritur në banesën e ish-kryeministrit, ku e ka njohur me masën e sigurisë, mas kjo e firmosur dhe nga vetë Berisha. Jo komunikua. Me proces verbal, normalisht, si në gjorë rast tjetër. Normalisht. Një gjë e pritshme. Ishte SPAK-a i që kërkoi masa më të ashpra për Sali Berishën nga detyrim paraqitje në arrest shtëpie, për faktin se ish-kryeministri shkeli në mënyrë të përsëritur urdhrin e gjykatës për masën e sigurisë detyrim paraqitje, duke mos shkuar përpara hetuesve. Nën hetim gjithashtu dhe me masë arrest shtëpie është dhe dhëndri Berishës Jamar Bermaltezi. Sali Berisha akuzohet për korrupsion pasi sipas SPAK ka favorizuar dhëndrin e tij për privatizimin e ish-kompleksit sportiv Partizani, në truallin e të cilit u ndërtuan disa pallate. Pakor pas vendimit për arrestin shtëpiak ndaj tij, ish kryeministri Berisha deklaroi në rrjetet sociale se kjo është një hakmarrje e verbër e Edi Ramës, sa i nënvizoi se izolimi vetëm sa do të arris vendosmërinë e opozitës për të bërë rezistencë. Ish kryeministri Sali Berisha ka quajtur thjesht të përkohshme masën që gjykata e posaçme vendosi sot për të. Masa e arrestit në shtëpi sipas Berishës është dëshmi e një hakmarrje politike nga kryeministri Edi Rama. Kjo masa arresti politik, dëshmi e një hakmarrje e politike të verbër të Edi Ramës, nuk shpreh vetëm urrejtjen e tij të trashëguar ndaj kundërshtarit, por mbi të gjitha shpreh frikën, të merrin që ne të dashur miq i kemi kallur atij deri në palc dhe botës së tij të krimit me betejën tonë pa kthim. Ai që mendon se azgjesoi pluralizmin dhe opozitën, do të ketë fatin që populli opozitar i rezervon armiqve të lirisë, diktatorëve. Pavarësisht masës, ish-kryeministri Berisha thot se do të vijojë betejën e tij me të gjitha format e mundshme. Çdo masë që merr ky pushtet ndaj meje dhe opozitës është e përkohshme. Ajo që mbetet e pamposhtur është mosdorëzimi ynë dhe vendosmëria jonë që izolimin e opozitës ta kthejmë në betejë lirie dhe në fitore për shqiptarët. Gjykata e posaçme pranoi këtë të shtunë kërkesën e SPAK për ashpërsimin e masës së sigurisë për ish-kryeministrin, i cili akuzohet për korrupsion pasiv i funksionarëve të lartë shtetëror ose të zgjedhurve vendor, kryer në bashkëpunim në hetim për aferën e privatizimit të ish-kompleksit Partizani.
Ndërsa po bënte bilancin e punës një vjeçare të qeverisë, kryeministri Edi Rama është pyetur edhe për arrestin e shtëpisë ndaj Sali Berishës. Ai nuk e komentoi vendimin, por tha se nëse drejtësia nuk flet për vrasjet e 21 janarit, ajo do t'jetë gjumtuar moralisht. Pa diskutim. Për arrestimin e Sali Berishës, Edi Rama nuk tha asnjë fjalë. Për rastin konkret nuk kam asnjë koment. Vendimin e gjykatës së posaçme për të vendosur në arrest me burg ish para arsin e tij që hetohet për privatizimin e ish kompleksit sportiv Partizani, kryeministri nuk e quajti një fitore të Partisë Socialiste, por drejtësisë i rikërkoi të thotë fjalën e saj për 21 janarin. Nuk e shoh absolutisht këtë në asnjë formë si një fitore të Partisë Socialiste. Partit fitojnë zgjedhje për të çuar përpara vendin. Partit nuk janë organizata luftarake që funksionojnë për të eliminuar kundështarët. Pa u gjykuar 21 janari dhe pa u vënë para drejtësisë vrasit dhe urdhërusit e tyre, që janë fakt vrasit e vërtet të 21 janarit, drejtësia do jetë e gjymtuar. Nëse për veprimin e drejtësisë ndaj kundështarëve të tij më të fort nuk tha asnjë fjalë, për ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj dha versionin e tij ndaj hetimit të ri të nisur nga SPAK, këtë herë në rolin e drejtuesit të Agjencisë Shtetërore të Programimit Strategjik dhe Koordinimit të Ndihmës. Zhurma e bërë për në thonjza zhvatje fondesh të BE-s është një gënjeshtër, sepse zyra nuk menaxhon fondet BE-s. Është çështje që s'ka fare lidhje me punën e qeverisë dhe timen, ka lidhje me punën e organeve drejtësisë. Po aq punë SPAK, thotë Edi Rama, është edhe hetimi i nisur për çështjen me Konigall. SPAK-u ka hetim, le ta hetoj, s'ka asnjë problem. Asnjë pritshmëri për të gjetur gjuhën e dialogut me opozitën në sesionin e ri të ardhshëm parlamentar. Për mua s'ka surprizë, për mua është një proces shpërbërje. Nuk ka asnjë lloj leadershipi, s'ka asnjë, është komplet një shpartallim që do të vazhdoj. E aq më tepër me Lulzim Bashën, nga i cili thotë se nuk pret asgjë, as kur bëhet fjalë për reformën zgjedhore. Lulzim Basha s'dihet se ku është, unë mund t'i them se tani në këtë orë duke fjetur, por edhe po të zgjohet, nuk besoj se mund të presim në një gjë të re. As gjë të re, as nga vetoja greke. Qeveria nuk do të hedhë asnjë hap deri në një vendim të formës së prerë për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës i arrestuar dhe në burg, Fredi Beleri. Qeveria ka, sipas ligjit, atributin për të vendosur një komisar në krye të një bashkie, por në ligj nuk është i përcaktuar ky rast. Nuk kemi ne asnjë ngut për këtë. Daljen e fundit për mediat, pasi renditja arritjet e qeverisë për 2023-in, e mbylli me emrin e atij që e vlerësoi si njeriu i vitit. Njeriu i vitit është Silvio Silvino Mendes Campos. Një konflikt me armë zjarri mes dy kushërinjve u regjistrua këtë të shtunë në Kurbin. Sipas policisë, Admir Lika qelloi me pistolet drejt kushëririt të tij Fation Lika, ndërkohë që ndodheshin në një lokal. Fation Lika mori një plumb në pjesën e barkut dhe u dërgua menjëherë në spital ku ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Ndërsa autori Admir Lika së bashku me dy peshkuntorët e tij u shpallën në kërkim. Policia sqaroi se konflikti mes tyre është i hershëm dhe se për këtë arsye autori Admir Lika ka ndërruar edhe mbiemrin. Procesi i vetë deklarimit për aplikacione telefonike Sky dhe Anchor Chat nga punonjësit e policisë është mbyllur për para afatit. Burimet zyrtare bëjnë të ditur se efektivët kanë mohuar përdorimin e tyre dhe tashmë mbetet vetëm verifikimi nga ana e agjencisë së mbikëqyrjes policore. Të gjithë efektivet e policisë kanë dorëzuar formularet ku kanë deklaruar nëse në të kaluarën kanë qenë apo jo përdorues të aplikacioneve të komunikimeve sekrete Sky dhe EncroChat. Rreth 13.500 punonjës e policisë së shtetit, agjencisë së mbikëqyrjes policore dhe gardës së Republikës janë nënshtruar plotësimit të këtij formulari, por ata kanë mohuar të kenë përdorur më herët aplikacione të tilla. Dokumentacioni është dorëzuar pranë agjencisë së mbikëqyrjes policore, organ i cili pritet që të kryejë një analizë të plotë në ditët në vijim. Ky proces është përmbyllur disa ditë përpara përfundimit të afatit, pasi sipas urdhrit të ministrit Aulant Balla, data 5 janari ishte dita e fundit të dorëzimit të formularëve të firmosur.
Më herët ishte vetë ministri Balla i cili urdhëroi që të publikohet dhe të plotësohet nga gjithë struktura e policisë ky formular, kjo për shkak se në hetime që prokuroria posaçme ka nisur në kuadër të dosjes Metamorfoza, rezultoi se në grupet kriminale të përfshirë në trafik droge apo në vrasje ishin edhe zyrtarë të policisë. Burime nga organi hetimi tregojnë se numri i efektivëve të përfshirë në botën e krimit është i lartë. Edhe pse policët në formularet e tyre kanë mohuar që të kenë përdorur këto aplikacione, AMP pritet që të kryejë hetime për të parë nëse deklarimet janë të vërtetë. Apo jo. Në rast se provohet se një efektiv ka përdorur skaj apo enkroçat, ai do të përjashtohet nga rradhët e policisë, si dhe do të hetohet për deklarim të rrem. Ministri Balla ka paralajmëruar gjithashtu se të gjithë punonjësit e policisë do të plotësojnë dhe një formular të dytë për dy aplikacione të tjera, që sipas ndërkombëtarëve dyshohet se janë përdorur nga uniformat blu për të komunikuar me personazhet e krimit. Një aksident ka ndodhur këtë shtunë në aksin Lezhë-Manati, ku një automjet u përplas me një biçikletë. Përpasoj, drejtuesi i biçikletës mori plak të leta dhe u dërguan në Spitalin Rajonal të Lezhës për trajtim mjekësor. Ai u transportua drejt spitalit nga vetë drejtuesi i mjetit që shkaktoi aksidentin, ende nuk dihen shkaqet e aksidentit, por dyshohet se ai mund të ketë ardhur nga një devijim i papritur i automjetit. Majoranca e majt në Këshillin Bashkiak të Shkodrës miratoi buxhetin e vitit 2024 me vlerë 2.6 miliard lek. Në fokus mbetën investimet madhore, por opozita akuzoi kryebashkiakun Benet Beci për rritje të taksave dhe mungesë transparencë. Vota kundër e opozitës ishte e pamjaftueshme për të rrëzuar buxhetin e bashkisë Shkodër për vitin 2024 dhe atë afatmesëm 2024-2026. Bashkimi i votave të Partisë Socialiste me Socialdemokratët e Tom Doshit i dha dritën jeshile të parit buxhet që kalon në Këshillin Bashkiak si kryetari bashkisë Shkodër, socialisti Benet Beci. Ne vazhdojmë të mendojmë dhe fort luftojmë që Shkodra të jetë një qendër e rëndësishme, kombëtare dhe rajonale. Nga prioritetet tona do të jetë që Bashkia e Shkodrës të ofrojë një cilësi dhe buxhetet të jenë funksion të këtyre linjave strategjike, një cilësi më të mirë jetese për banorët e vetë në radh parë dhe pastaj për vizitorët dhe për turistët. Opozita e akuzoi Becin për mungesë të transparencë, rritje të taksave dhe tarifave vendore, si dhe ulje të investimeve nga buxheti i vetë bashkisë. Paketa fiskale ka propozime për rritje të taksave dhe sidomos rritje të taks në infrastrukturë, taks e cila në zonat e caktume shkon nga 8 në, nga 4 në 8 që është maksimumi me ligj, për cilat grupi on nuk ishte dakord, duke menu gjithmonë që kjo rendon koston për qytetarin dhe është një kosto një barë shumë e male për qytetarin. Sot transparenca është zero. Sikurse në mbledhjet e kaluara, sikurse edhe në buxhetin i cili ishte një buxhet i përgjithshëm, i totalisht i pa aft në projektimin e tij dhe që nuk kishte detaje të cilat kanë qenë prezente në të gjitha buxhetet e vitit shkuar. Hapi i fundit që buxheti të zyrtarizohet do të jetë firma e prefektes së Shkodrës, e cila do ta kalojë në sit për të parë nëse ka apo jo parregullsi ligjore. Bashkia e Bogradecit synon ta kthejë kalanë qytetit në një tjetër destinacion turistik të qytetit. Pjesë e projektit është edhe ngritja e një muzeu arkeologjik. Edhe Kalaja e Pogradecit është shtuar listës së destinacioneve turistike që shumë shpejt do të rietëzohen. Projekti parashikon ngritjen e një muzeu arkeologjik, zbulimin e mureve të Kalas dhe rehabilitimin e rrugës që të çon drejt saj. Patjetër që me në fillim të vitit tjetër ne kemi marrë premtimin që do fillojë edhe dy lagjet historike të Pogradecit ku do ketë edhe shtëpi muze të tjera, pra shtëpi e Lazgushit, shtëpi e Mitrushit, shkolla e dytë shqipe, fototeka CIT, si një shtëpi, ndoshta një shtëpi etnografike, pa të kemi mundësi që turistët që vinë vizitojnë Pogradecit të kenë ku të shohin dhe të njihen me historinë e një qyteti kaq të lashtë. Sipas arkeologes Froseda Angjellari, Kalaja e Pogradecit është një nga setet më të njohura të trashëgimisë kulturore në këtë qytet. Ajo ka qenë e populluar që në shekullin e 4 dhe të 5 para erës sonë. Kjo kala konsideroj si një nga vendbanimet e mirëfillta ilire, që do të thotë që ka qenë një qytet i vogël, ndoshta edhe një nga qendrat më të rëndësishme administrative të zonës në periudhën ilire, kështu që
Parashikohet që gjetjet që do dalin këtu janë shumë të rëndësishme, të shumëllojshme, me shumë gjasa ndërtesa të ndryshme të, që ka qenë pjesë e qytetit këtu, vare me pa tjetër, sepse përderisa njërzit jetonin këtu edhe vdisnin e varoseshin këtu, kështu që do ketë një shumë lojshmëri, duke pasur parasysh dhe degët e ndryshme të ekonomisë me cilën janë marrë njërzit në antikitet. Si pas ekspertëve të turizmit, rijetëzimi i ploti Kalas bashkë me muzeun e palafiteve dhe lagjet historike do të jepnin ofertës turistike një tjetër dinamik shumë të nevojshme për qytetin Breg-Liqenor. Tu kemi përfunduar, unë falenderoj për vëmendjen, bashkë natën e mirë.